Bëhet propagandë e madhe me rindërtimin me bonuset. Këtu as bonuset nuk janë ndërprerë në mënyrë të çuditshme, as pallati nuk po rindërtohet ose të vendoset shëmbet dhe të kalohet në rindërtim, por thjesht ju lënë juve të jetoni në disa kushte të papanueshme, në disa kushte të mirëushme, sepse nuk e kanë mendjen fare tek juve, nuk e kanë mendjen fare te qytetarët, dhe do bëjmë gjithçka duke i bërë dhe apel publik që të reagojnë këto 3 muaj të fundit që ju kanë ngelur në qeverisje, por ndryshe unë ju premtoj që mbas 25 prillit situata do të ndryshojë, ne do të mbajmë përgjegjësi për gjendjen tuaj, ne do të rikthehemi këtu dhe do të fillojmë rindërtimin e këtij pallati sipas asaj që do të vendosin inxhinierët.